Tregon pak procesin e punës, gjatë montajit, gjatë zgjedhjes, se me qëfar kini me filmu dhe këto, që shka qenë, sepse është një grupi tonë që jem bashku për me bo më të mirën të mundshme për këtë film. Po, besoj ka qenë ekstremisht fështirë me gjithë qatë bashkëpunimin me punëtor, se unë gjithë e kom shumë me rëndësi kur e marë një person në film, që filmi mos më ndiku keq, edhe reziku të shumicin e punëtorve ka qenë atë, për shkak që masi për shkak një punëtore ka një aksident, ajo flitet të një përreth, edhe në qoftë se kjo nuk është në gjendje për një kohë caktuar me punu, të është dënë me shku të një kompani tjetër, ata kanë dëgju që kjo ka pas një aksident, dhe nuk e marrin. E që ajo, për shkak që ata punëtore, disha që nuk muj me punu me ta, se nuk du që ata me indiku keq, ose në qoftë se punëtori i caktume ka pas një aksident, dhe të një masa nej dëmë prapë me shku të qaja kompania njëjtë. Në qoftë se kishë dalë një film, a i kishë pas një ndikim i keqë. Do më thonë që ajo vëqë më ka marë shumë ko me mujtë me funksionu edhe për punëtorin, edhe për neve pa ndikimin e keqë. Kure kena gjitha këta tre punëtor, të një ka qenë një farë mënyrë me pas një besim edhe me ditë se për shemëll njoni punëtor ku e pat atakua, aj e kishë fështirë me bashkëpunu se thoi këndoshta je prej asaj kompanisë që ka pas aksidentin. Dhe më thonë është në shumë nivele, është shumë e kompliku. E masë e kom marrë një intervist që zgjatë shumë, që foljim bashkë për që kam bu për pare, që jënin qatë kompani edhe që ka ndovë të një masë. Unë isha për një me interesum që ndovë për i qatë i një momenti që e ki një farë që si ndryshimin drastik. Dhe më thonë, një në moment të je i panvaron, manë familjen, leviz, mund është krejt me i bovë, në momentin tjetër je i shtrim për krevet, dhe nuk mund është krejt atë sajë, nuk mund është me i bovë. E tash, se nashta për e zgjanoj shumë, po masa nej i kom do kështu në skena, që ku pas ku kena shku prap të personi me inqizu, edhe ka qenë një ndamje prej njona ka qenë industria Kosovës, që dojsha me po qatë industrinë që ka pëndohë në Kosovë, që është të funksionu. E në anë dhe tjetër ishtë diçka që inqizojsha me punëtorë në shpe tyne, dhe më thonë senat, një farë për dëqmerie, që ka bojnë, një skenë për shemë është njoni punëtor është të qadru, dhe më thonë, e ka diçka që halja duhet me vazhdu me bu, po gjendja është e keqe. Me krejt qatë material, se na nuk kena pasëve shumë, kena pasër atë 2-3 orë material, po janë akon ekstremisht të fokusum me qatë të në kena hi në montaj, dhe kena provu me pas që zhvillimin pa kalzu ekstremisht shumë, po me fotografi, me mujt, me pa si me thonë, qatë vujtjen e pashprej, po mos me konë tragedi, një farë, me jalonëve, një farë krenarie, po.